Që kusë ndëruar, si që paralimrua ma herët, sot do të kemi mësafir për bisedë në studio, një zonë që unë e respektoj shumë, drejtoreshën e shkollës e muzikës Prenk Jakova nga, në Prishtinë. Drejtoresh, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën, për është një emocion i veçantë, kur në vend të moderatorit e kur kolegun tim, është pak më ndryshe, po të shkoj ka dhe kjo punë. shpresoj. Për ndryshe, ju kemi paralajmëruar që do të kemi dy drejtoreshat e dy shkollave muzikës të Prishtinës dhe të Mitrovicës, për shkaqe personale, drejtoresha e shkollës të Mitrovicës nuk mundi që të vi, edhe pse temat paka shumë do të jetë e njëjtë, problemet janë të njëjta, kështu që ndërkohë ne do të flasim, sepse dim mjaft edhe për shkollën e Mitrovicës, do të flasim edhe për shkollën e Mitrovicës. Por do të fokusohem natyrisht në shkollën Prenk Jakova. Drejtoresh, ndoshta për shikuesit mund të na tregoni çka jeni me profesion, kush jeni, pak një kështu biografi të shkurt, pastaj të vazhdojmë. Unë jam profesoreshe artit muzikor, jam magjister i edukimit muzikor, jam në drejtimin pedagogjik, dhe kam punuar në shkollën e muzikës, ndoshta më të mirë me thanë, fillet e shkollimit muzikor i kam marë, por në të këtë shkollë, dhe me thanë, nga viti 81 jam me shkollën Prenk Jakova, fillimisht si nxënëse, pastaj nga mbas të dhjetave, veç me përfundim të studimeve, kam hyrë në punë në shkollën e muzikës si mësuese e solfeshit. Natyrisht për 20 vite sa kam qenë si mësuese e kësaj lande, mund të flas shumë, po sot nuk është ndoshta momenti dhe nuk kemi shumë kohë, sepse marrë me rëndësi ndoshta është të flasim për shkollën, se për mua, po pikat shkurta. Dhe që 8 vite, unë u dheqi shkollën si drejtuese, apo si drejtoresh, në mënyrë shumë të suksesshme. Faleminderit shumë. Faleminderit. Unë mundohem ato forcat e mia të jap maksimumin. Natyrisht shkolla është menaxhimi i një shkolle është sfidë në vete dhe është problematik mjaft e gjan. Por sidomos kur të flasim për shkollat e muzikës që janë shumë specifike krahasuar me shkollat tjera, gjithashtu sfidë vetë është sepse i kemi dy nivellet, shkollimin fillor dhe atë të mesëm, dhe na nevojitet punë dyfisht për të menaxhuar, domethënë të gjitha ato aspektet kur dihet që janë të ndryshme. Shkollimi fillor numëron shkolla gjithë momentalisht i kemi 610 nxënës në të dy nivellet. 401 i kemi në shkollën fillore dhe 109 i kemi në shkollën e mesme. Mirë shumë. Në detyrë mjaft e vështirë. Unë momentalisht i kam rreth 20 nxënës Jo. Menzi po i menaxhoj, kështu që sidomos për drejtorët dhe udhëheqësit e institucioneve të mëdha si shkolla, për shkak është një punë mjaft e vështirë sepse keni probleme me nxënësit, me prindrit, me institucionet, me organet, po, me Ministrinë e Arsimit, me Drejtoratin e Arsimit e tjerë e tjerë, kështu që ju do t'jeni ura lidhë se në nërmjet gjitha këtyre. Një tetë me probleme, me punë, me angazhime, me natyresht. Janë të shumë. Sidomos në vendin tonë ku kemi probleme të paparashikueshme, me kushte e tjerë e tjerë. Por natyresht me një vullnet shumë të madhë të krejt stafit, jemi të bo një punë njëftë të mirë, që duhet t'i falenderoj të gjithë për angazhimin që e bojnë në shkollë, në mënyrë që shkolla të jetë shumë e suksesshme. Gjithmonë ka vend për përmirësimin, nuk mund të them që jemi të e bojnë matë mirën, po mundohemi të bëjmë një punë të mirë dhe rezultatet po shihen, natyrisht nxënësi tonë janë mjaftë të suksesshëm. Kështë që... Para se të vazhdojmë me, le të themi, temën kryesore për cilën ju kemi ftuar, e cila është aktivitetet në e 70 vjetorit të themelimit të shkollës, ndoshta shkurtimisht mund të shpjegoni për prindrit e ardhshëm që do të regjistrojnë fëmijët e tyre në shkollë të muzikës, rreth procedurave, rreth mënyrës së përgjedhjes së nxënësve e tjerë e tjerë. Natyrisht kjo është një element shtesë mjaft i rëndësishëm, sepse dihet që në shkollën e muzikës nxënësit duhet të pranohen duke u bazuar në talentin e tyre. Dhe jo të gjithë fëmijët mund të inkuadrohen në shkollë, mirë po
pikë së pari nevojitet vullneti i tyre, pastaj edhe aftësit të cilat ata i posedojnë, apo aftësit muzikore të cilat ata i kanë, që nga lindja apo zhvillimi i tyre deri në ardhin në shkollë. Këto janë çështjet të cilat mund të diskutohen shumë, mirë po në pika shkurta për i cekit disa, për të cilat ka nevoj të din prindrit apo njerëzit të cilat dëshirojnë të sjellin fëmijët në shkollën e muzikës. Shkolla muzikës tash që është viti dytë që ka ndru sistemin e pranimit, kohën e pranimit të nxënësve. Deri tani e kemi pas pranimin e nxënësve në shtator, për shkollimin fillor jam duke folur, ndërsa nga viti kaluar, atë datë kemi zhvendosë në qëshor për shkak të sistemimit të tyre, përgaditjes për shtator, në mënyrë që shtatorit filloj ma lehtë dhe ma shpejt. Në instrumentet të cilat i kemi në shkollë, dhe më thënë drejtimet, për shkollimin fillor janë piano, violin, violoncel, gitar, flaut, klarinet, saksofon, trombon, obo, s'pëdja harova ndo një. Në më thonë nuk ka vetëm piano, sëpse shumitë të rinë. I kisha me thonë për shikusin, do shta është një detaj që shumica e fëmijëve orientohen në piano. Dhe problemin e kemi kryesorin, sepse kur vinë me u lajmëru, 90% fëmijëve kërkojnë pianon. Unë kisha me apelu të prind që të mundohen që gjatë kohës kur ata mendojnë, ndajnë mendjen për marrë në shkollë të muzikës, të bisedojnë me fëmijë, të shikojnë ndo një koncert, tash mediat janë mjaftë pasuna me loj-loj aktivitete dhe mund të shojnë edhe instrumentet, luajtjen në to dhe ndoshta ndo njeni e ndronë mendjen dhe orientohet ndo një instrument tjetër, sepse ne kemi nevoj ma shumë për shambull për instrumente harkore, për instrumente frymore, sepse shumica, thashe dhe njerë, vinë në piano dhe në gitarë, mas shumë t'i ka interesim. Natyrisht, kapaciteti shkollës është ai që është dhe nuk mund të pranojmë të gjithë në piano, duhet ne t'i orientojmë paka shumë dhe i ndajmë edhe në për instrumente tjera. Gjithashtu dhe konkurenca është shumë e madhe në piano. Konkurenca është shumë e madhe në piano dhe natyrisht kërkesat e shkollës janë edhe për instrumente tjera, sepse ne kemi nevoja pastaj për të përgadit instrumentist edhe të instrumenteve tjera. Sidomos hardcore. Sidomos hardcore, sepse vetëm pianist nuk mund të bëhen të gjithë. Pavarësisht që shumica që vinë, ndoshta nuk orientohen për këtë profesion dhe gjatë të shkollimit orientohen për profesionet tjera, mirë po ne synojmë apo kemi qëllim që të gjitha ta që vinë të mundohemi të i bëjmë instrumentist, sepse është natyrisht objektivi shkollës që sa më shumë instrumentist të dalin nga shkolla jonë. Ndërsa pak mund të shpjegoni edhe për sistemin edhe drejtimet e shkollës të mesme. Dhe më thonë, kusht mund të hyjë në shkollën e mesme, si funksionon kur dikush e ka shkollën e muzikës të oltë, kur nuk e ka, sepse ndo një herë kam përshtypjen që nëzënësit vinë pa informuar mjaftushëm para regjistrimit në shkollën e mesme të muzikës. Në shkollën e mesme, natyrisht, edhe në shkollën e mesme, sistemi është e njëjtë, është me provim pranus, është testimi që ju bëhat në nxënësve për aftësitë e tyre muzikore. Mirë po, i kemi dy drejtime. Tash, drejtimi instrumental pranon nxënës vetëm të cilët e kanë përfunduar shkollimin fillor muzikor në instrumentin e caktuar dhe në atë instrument mund të vazhdohet, të me thonë, edukimi apo arsimim i tyre i më të tjeshëm. Ndërsa në drejtimin e përgjithshëm cilin e kemi gjithashtu, mund të vinë edhe nxënës të cilët nuk kanë përfunduar shkollën e muzikës, mirë po kanë sfidat e dyfishta, apo si të themi problematikat janë shumë të mëdha, sepse nuk kanë përgaditje paraprake të lëndëve profesionalet të cilat pastaj po ju manifestohen në procesin mësimor. Duhet zhvillohen më shpejt. Duhet zhvillohen më shpejt, duhet të nxënohen më shpejt, duhet të punojnë shumë, 2-3 fesh më shumë se ata të cilët kanë shkollim para prak muzikor. Tash, shkolla mesme është 3 vite, që disa vite është shkulluar. Po, problem vete, në para qëtë ngushtimi i shkollimi, dhe me thënë heqja e klasës e 13 që kemi pas, sepse një instrumentist për 3 vite, po e ka shumë të vështirë të kaloj programi dhe të jeti përgaditur mjaftushëm për vazhdu studimet në instrumentin e caktuar. Pikrisht. Në ditëresha të flasim pak për tash jemi në periudhën e aktiviteteve që do të fillojnë pas pak të 70 vjetorit të themelimit të shkollës. Qka ka planifikuar dhe qka është duke përgaditur shkolla për këtë
ngjarje. Po, është fakt që don duke pas parasysh që si vjet i bëjmë 70 vite të ekzistimit, që është një shumë e viteve mjaft e madhe dhe një tradit e gjatë e shkollës. Shkolla ka përgatit shumë muzicient të daluar, muzicient të cilët tanima e kanë dëshmu vetën në vend dhe në botë. Nga shkolla jonë kanë dalë shumë instrumentist, kanë dalë pedagog, muzicient, kanë dalë dirigent, kompozitor, muzikolog, dhe natyrisht ne krenohemi me të gjitha të arriturat e tyne dhe ata tani veç janë profesionist dhe çdo ditë na bojnë me undi mirë me të arriturat e tyne. Natyrisht, për këtë 70 vjetor, në mënyrë që ta festojmë në mënyrë dinjitoze, ne jemi duke barë përgatitje që disa muaj dhe jemi në përgatitje të disa koncerteve të cilat do t'jenë pak më ndryshe nga që jemi mësuar të shohim ne në koncertet e shkollës. Andaj vlen të theksohet se fillimisht më datën 15 fillojnë aktivitetet dhe koncerti i parë do t'jetë i korit dhe orkestrës, dhe programin të cilin ne kemi përgatitur për këto aktivitetet do t'jetë natyrisht besoj dherën fundjavës i përgatitun dhe do të del edhe për shikuesit do tjeti i qasëshëm. Koncerti tjetër është koncerti shkollës filore, i nëzansve të shkollës filore, koncerti tretë do tjetë koncerti i nëzansve të shkollës mesme, do të kemi një koncert që nuk e kemi pas dheri tani, koncerti i profesorve të shkollës, cilët do të dalin në formacionet të ndryshme, në njërë individuale, të performojnë para publiku dhe edhe ne t'i shohim natyresht se në nivelin e tyne profesional, dhe është mjaft pritse edhe nga ky koncert. Pastaj e kemi edhe një mini oper të cilën jemi duke e përgatitur, profesoresha dhe së lëkëndimit janë duke punuar me nxënës dhe profesor për të realizuar një koncert. Nësa di do të ketë edhe bashkëpunëtor profesional nga sfera operistike. Ashtu deshta me fol edhe për atë pjesë se profesoreshat kanë ftu edhe solokëngëtar të daluar të cilët do të këndojnë apo do të performojnë së bashku me korin, do të ketë një pike baletit aty në kuadrë të asaj performance, dhe unë është pesoj që do tjetë bukur diçka pak më ndryshe. Natyrisht, për fund, për të përmbyll krejt këto aktivitete, ne jemi duke përgatitur koncertin përfundimtar apo përmbyllës, në të cilën do të ketë pak laramani. Do të paraqiten një disa nxënës që janë më të dalluar ditë në shkollë, do të paraqiten disa formacione ku kemi kërkuar nga ish nxënësit apo ish profesorët e shkollës të luajnë në formacione të ndryshme, dhe krejt në fund jemi duke në përgatitje të një pike të përbashkët për kore orkester të cilën është duke e kompozuar Valton Beqiri, ishtë në zonë si jonë tani profesor i fakultetit të arteve, kompozitor, dhe natyrisht të gjithë këta janë duke bërë përpjekje që të ndihmojnë shkollën të dalë sa më mirë në këtë aktivitete. Një e mirë e kësaj është se jemi duke pasuruar arhivën e shkollës me fotografi dhe programet të cilat shkollës i mungojnë, dhe natyrisht ishë nëzënësit tanë, profesorët, ishë profesorët, të gjitha ta të cilat kanë qenë të lidhën me shkollën, kemi kërkuar që të nasjelin dëshmi për punën e shkollës për këto 70 vite. Dhe natyrisht kjo është e mira e krejt kësaj që në të ardhmen do të kemi që ka të shohim prej këtyne 70 viteve. Natyrisht, jo vetëm nëzënsit dhe profesorët e bëjnë shkollën, po edhe ajo që ka kaluar dhe historia e shkollës është shumë e rëndësishme. Këtë do të paraqesim edhe për mes një dokumentari, i cili është në përgatitje sipër, dhe për të cilin duhet të falenderoj Dardan Selima, i cili ka marë për sipër këtë realizimin e këti dokumentari, me ish profesor të shkollës të cilët mund të regojnë për këtë periud historike
të shkollës. Do të ketë pranim mori, ngjarjesh, koncertesh gjatë dy javëve në vazhdim. Po, koncerti fundit do të jetë më datën 29 maj në sallën e Kuqe, besoj që do të ketë edhe publik, prandaj shfrytëzoj rastin edhe ti thras të gjithë ardhshësit dhe ata të cilët dëshirojnë ta shohin apo të shohin sukseset e shkollës, të vinë të gjitha këto aktivitete, natyrisht janë të ftuar edhe paftesa. Atëherë më falni shikues të nderuar, sepse unë më herët thash 30 maj, kështu që paska jo, që nga kemi ndryshu, kemi ndryshu, po jemi në përgatitje të programit, andaj koncerti përfundimtar do të jetë më 29 maj, nga ora 19 në sallën e Kuqi. Do më thonë mund të marim pjesë edhe të gjithë të interesuarit mund të marim pjesë. Edhe në koncertet tjera. Në të gjitha aktivitetet, andaj për datat ende nuk janë të përcaktuara sakt, sepse salat jemi në pritje të përgjigjes nga salat, sepse koncertin e korit dhe orkestrës dhe koncertin e operës jemi të planifikume e mbajt në kishën katolike Shëndoh, ndërsa tri koncertet instrumentale që janë me instrumentist, mendojmë të mbajmë në salën e bibliotekës universitare. Si që dini shikus në dëruar, ndështë ta këni dëgju... Këto mundemi mundërlidhë për punën e salës. Këni dëgju gjdo muzicien që ka qenë në ndonjë studio, besë që këni dëgju këtë problematikën e madhe të salës, nuk dhe zgjasim shumë, se tashme po dihet ajo, kemi një numër shumë të limitum të salave koncertale, apo jo drejtëresh, me kërkesa... Me kërkesa akustike, qëfar edhe duhet një salë koncertale të denjë. Po, shtu duhet të gjindemi që atë bëjmë. Po, drejtoresh, a do të na folni pak për objektin, për kushtet e shkollet, për specifikat e një shkolle të muzikës, një shkolle të denjë të muzikës? Dhe kërkesat e veçanta, le të themi, në raport me shkollat tjera? Gjithë kund, ne të gjithë. Kudo që na i pet rasti me fol, ne flasim që na mungon shkolla. Dhe me thonë, problemi kryesori joni është mungesa e një objektit të denjë për shkollën tonë. Natyrisht, specifikat e shkollës na imponojnë për me pas një objekt tjetër krasu me shkolla tjera. Cilat janë ato, a mund të shpjegojnë edhe shikuesve, po edhe organeve kompetente, sepse ta drejtorët ndrojnë shpesh edhe besoj që disa pytyne diri sa ti kuptojnë, shkojnë vite e vite, edhe pas ta e ndrojnë post, të ndalën për ati pozicioni, edhe kështu po vazhdojnë zinxhiri, nuk po kryhen. Problemi kryesor për mos ndërtim shkollës, une diri tash e kom pa nga institucionet, mos gjetjen një hapsiret për shtatshme për të cilën ne kërkojmë që duhet tjetë në qytet. Dhe me thonë, përshkak të se nëzansit e të gjitha shkollave janë në shkollën e muzikës, atër ne duhet jemi të qasëshëm për të gjithë. Dhe me thonë, të ketë mundësi nëzansi me ardhë, sepse vjen me instrument dhe që nga klasa e parë, nëzansi nuk mund të udhëtoj shumë larkë për të arritë në shkollën e muzikës, andaj qëllimi apo është i joni është që të jemi në një ambient, në një hapsir ku nëzënsit mund të vinë më letë. Nga gjitha anë, sepse i kemi nëzënsit nga të gjitha shkollat e të qytetit dhe jo vetëm, prandaj kemi nëzëns edhe nga rrethina, si të fillohet nga Podujeva, Drenasi, Obileq, Fush Kosovë, gjithë këto pjesë nuk kanë shkollë, Lipjani, nuk kanë shkollë të muzikës, andaj gjithë orientohen në shkollën tonë. E dyta, përshka këtë punës individuale, neve në nëvitën klasët e vogla individualit, në nëvitën shumë. Na kemi bërë kërkes për dikun 50 klasë të vogla, pastaj, në nëvitën klasët për kor, për orkester, në nëvitën objektet shtes për këto dy formacione, në nëvitët sala e baletit, me të gjitha objektet shtes që shkojnë. Pastaj, sala e muzikës kamertale, nëvitën, që ka është majë rëndësishmja që e cike majërët, klasët, në nëvitën klasët përmësim klasor, dhe në nëvitët sala shumë rëndësishme, cila është për të mbajt aktivitetet tona, që e cika dhe marët, duhet të rëbëjmë shumë përkesa për të nëzirë një sal, apo për të rezervuar një sal për të mbajt në një koncert. Me një herë aty fillojnë problemet e ndryshme, dhe të me thonë, ne me qka përbalemi, kjo është natyrisht, nuk është e mirë për ne asë për qytetin e Prishtinës, sepse gjithë këj qytet mos me pas shkollë në muzikës është, nuk është mirë asë për qytetin.
das, për asken. Përveç gjitha këtyre, në vitet edhe qasje akustike, e pastaj ato infrastruktura e mërëndshme është problematik në vete. Po edhe lokacioni, se lokacion të jetë një lokacion në një vend më të qetë, sepse është një shkollë. Ato mandej ato standarde, s'di sa mundej me realizu, mirë po, nevojitet për shembull për sallë akustike adekuate, për klas nevojitet izolimi për shtatshëm, sepse nuk bën të ndëgjohet nga klasa në klasë, pengohet mësimi, tani ku jemi aty pengohet shumë mësimi dhe jemi në shumë herë në situata të palakmushme, kur nxënësi në një klasë luan, pengohet në klasën tjetër dhe problematikat vazhdojnë. Mos flasim për mungesën e instrumenteve, pianove, ku nxënësit ndoshta e përfundojnë shkollën e muzikës dhe nuk kanë mundësi të luajnë në piano të denjë. Ashtu, nuk kemi instrumente të mira, na mungojnë shumë. E donu në erdha. Mirë se erdha. Na vendorin gjithë ditën kishim folë për shkollën. Hallet e njëta, shqetësimet e njëta, plus ka fundë, sidomos kur bëhet fjallë për në institucion, që në shkolla e muzikës, e shumë keq me dëgju që krye qytete e ka në një gjendje të tillë shkollën e mesme të muzikës. Është për një me... Musti mbesim borç edhe shkollës, me që drejtoresha së është këtu, po me të vërtet edhe shkolla muzikës e Mitrovicës. Edhe ma keq se ni, shkolla Mitrovicës. Edhe ma keq. Krej këtu që i folëm, dhe më thonë në nivel edhe ma të keq në shkollën Mitrovicës, me gjithashtu një qytet me një tradit muzikore, se do mos edhe shkolla Prishtinës, Mitrovicës, Prizrenit, Mifën, janë dhe shkollat e para. Unë në premisionet e mija, kryesisht i prezentojnë disa iniciativa në të mirë të shoqërisë. Po, po ju premtojmë se kësaj rade kom prezentu një gjithë tilë, jo aqë kanëshme, edhe me realizu një historie prej shkollës mesme muzikës Mitrovicë, mi pa pa kushtet, mi diskutu edhe për atë, kështu që duhet me kalu edhe të kaj segment. Drejtoresh, falënderit shumë, besoj se ke kalu mirë, ndjesi e mirë, kolegu me të intervistu.